pranverën dhe ti lullzon Lume plotë, në shpirtë me pavela Fjudroj në valsin e përjetësis Pikërisht kështu e lajmëroj Mbrëm sopranoja e madhe me fan botërore Inva Mula, ndarjen nga jeta të babait të saj, të artistit të madh, të artistit të gjithëve, një nga figurat më të rëndësishme të artit operistik shqiptar Avni Mula. Ai u shua mbrëm në moshën 92 vjeçare, sot janë bërë homazhet për të dhe është përcjell për në banesën e fundit. Sigurisht një nga figurat më shquara me një kontribut të jashtëzakonshëm në artin operistik tonin i vlerësuar me shumë e shumë çmime absolutisht merituara nderi kombit, po kështu edhe artisti popullit, një titull që i jepej në një tjetër kohë, i vlerësuar nga të gjithë sepse ishte i tillë, një artist i jashtëzakonshëm, me talent i jashtëzakonshëm që duket në fakt e ka trashëguar edhe tek bija e tij. I ka lënë shumë pasuri edhe një herë thesare të çmuara artit muzikës operistike shqiptare. Që do të trashëgohet në fakt brez pas brezi. Ai bën pjesë tek ajo kategori personash të cilët e kanë bërë tashmë kontratën me përjetësinë sepse vepra e tyre do të mbetet e pavdekshme, edhe do të kujtohet nga të gjithë, nga gjithë brezat e gjeneratat që do të vinë. Ne sot do ta kujtojmë atë, do të kemi mundësit, kemi disa materiale, kemi xhiruar sigurisht nga zhvillimet e ditës së sotme, do të kemi miq, por edhe njerëz shumë të afërt të tij në studio, do të kemi po kështu edhe lidhje të drejtë për drejta me të tjerë miq dhe bashkëpunëtorë të tij ndër vite. Kështu që pa humbur kohën dua që t'i ftoj, t'i prezantoj sepse në fakt sot ndryshe nga herët e tjera miq tan janë tashmë të ulur në panelin ton. Le ta nisim fillimisht nga zoti Zhani Ciko. Është kënaqësi e madhe që ju kam zoti Zhani në studio, dirigjent, ish drejtori i teatrit operas dhe baletit, e njihni personalisht Avni Mulën për shumë vite, kështu që do të keni shumë gjëra për të na treguar. Irma Libohova, një këngëtare e madhe, një këngëtare e muzikës së lehtë, por që fare mirë mund të kishe interpretuar muzikën operistike edhe ti apo jo. Do të na tregosh marrëdhënien dhe si e ke njohur ti Avni Mulën. Po kështu një tjetër artist i madh, një regjisor, ne kemi thënë artist i shumë anshëm sepse muzika ka qenë gjithashtu një nga dimensionet e veta të rëndësishme, Osman Mula, jo vetëm bashkëpunëtor, por në radhë të parë nipi i tij, hyni djali i vëllait të Avni Mulës. Unë ju falenderoj shumë që jeni sot këtu, edhe dua që ta kujtojmë në fakt Avniun me materialet që kemi mundur të përgatisim në kohë kaq të shkurtër në fakt, por që ka shumë gjëra për të thënë me siguri për të, sa jam e sigurt që edhe koha e programit nuk do të na dalë. Do të kemi më pas tash edhe dy lidhje të tjera direkte. Unë dua të sjell fillimisht një profil për gjithë ata, katërin ndoshta të cilët njohin më shumë sigurisht Inva Mulën edhe jo shumë Avniun, por jam e sigurt që muzikën e tij e kanë dëgjuar edhe sot të interpretuar nga këngëtarët e rinj të sotshëm të skenës, kështu që për ta risjellë edhe një herë të madhin Avni Mula, edhe për gjeneratat më të reja që na ndjekin sot, le të shohim një profil të tij në ndjekje. Këto ishin notat e fundit të luajtura nga kolosi i muzikës shqiptare Avni Mula. Mbrëmjen e djeshme arti shqiptar humbi një nga mjeshtrat më të mëdhenj të saj. Avni Mula u shua në moshën 92 vjeçare duke lënë pas një thesar të çmuar që do të trashëgohet ndër breza. Kompozitori i njohur lindi më 4 janar të vitit 1928 në Gjakov. Më vonë familja e tij u zhvendos në Shkodër dhe pas luftës së dytë botërore në Tiranë. Mjeshtri i madh Avni Mula ka qenë një nga themeluesit e traditës vokale e operistike të skenës sonë, duke u shenjuar si bariton i legjendë i historisë së skenës në dhjetra e dhjetra role kryesore. Kontributi i tij artistik në muzikën shqiptare të gjitha zhanerave mori udhë që pas përfundimit të studimeve të tij në Moskë në vitet 1957. Në konservatorin e Moskës, Mula u diplomua si këngëtar lirik.
Karrierën artistike e nisi më njëherë pas kthimit nga Moska si solist në Teatrin e Operas dhe Baletit, duke realizuar role kryesore të repertorit operistik të kohës, përmes të cilave u dallua për nivelin e lartë të interpretimeve muzikore skenike. Ndër interpretimet më të spikatura të tij veçohen figura e Figaros të Berberi Seviljes të Rosinit, Onjeginit të Eugen Onjeginit të Tchaikovskit dhe Gjetës tek Mrika e Prenk Jakovës. Artisti i popullit Avni Mula zhvilloi një aktivitet të pasur skenik e koncertal brenda dhe jashtë vendit. Veç veprimtarisë interpretative, ai ka dhe një kontribut të gjerë edhe si krijues, të cilën e nisi në gjysmën e dytë të viteve 60. Fillimisht në fushën e këngës e të romancës dhe më pas si autori veprave të mëdha vokale operistike, koncertale, kantata, poema vokale dhe skenike, ku veçohen opereta Karnavalet e Korçës dhe opereta Borana. Firmën e tij e mbajnë edhe shumë këngë të muzikës së lehtë, mes të cilave kënga legjend Valsi i Lumturisë, Në në moj do pres gërshetin, këngët e Adheu tim, Një djep në barikadë. Përveç se kompozitore, ai ka qenë edhe bariton i ansamblit të këngëve dhe valleve popullore. Në nder të kontributit të dhënë për muzikën dhe artin shqiptar, ishte nderuar me titullin Artisti i Popullit. Avni Mula ishte i martuar me sopranën e njohur ruse Nina Mula, e cila është ndarë nga jeta disa vite më parë. Rrugën artistike të prindërve të tyre e kanë ndjekur edhe dy vajzat, sopranoja me famë botërore Inva Mula dhe pianistja e njohur Adelina Mula. Vepra e Avni Mulës do të mbetet udhërrëfyesi më i mirë i brezave të artistëve dhe artdashësve që e deshën, Eduard Trokitën dhe do të ruajnë të shenjtë kujtimin e tij të përjetshëm. Lamtumire, gjigandi i artit shqiptar, u preksh në paqe. Edhe një kolazh me këngët të cilat ato më popullore, le të themi, të cilat e kanë prekur shumë pranë shpirtin e publikut të gjithëve, do ta sillim pas pak gjithashtu për të kujtuar të madhin Avni Mula. Si e keni njohur zoti Zhani Avni Mulën? Edhe ndoshta për ta nisur edhe nga momenti i fundit fare, kur mësuat lajmin për të, si mësuat? Po filloj nga ajo e para njohjen me Avni Mulën. Avni Mula erdhi në Shqipëri dhe filloi jetën e tij artistike, përveç asaj që kishte pasur që në periudhën e rinisë së tij edhe në ansamblin e ushtrisë, ku edhe ishin kontaktet e para me skenën e me këto, erdhi nga fundi i viteve 50. Atëherë kur bashkë me Avniun erdhi një brez i dytë këngëtarësh, mjaftë mirë, përgatitur në konservatorin e Moskës të gjithë, ndër të parët që kishte ardhur ishte Lukaçe pak më i vjetë, pastaj të tjerë Ibrahim Tukiçi, Gjoni Athanas, dhe Avni Mula mbriti pak më vonë, si të zbarkoj në portin e Durrësit, se erdi bashkë me një nga orkestrë shpirtërore tjetër, me sopranon Nina Mula, me cilën kishte lidhur jetën e tij dhe solli edhe një zë tjetër në ndim të artit tonë shqiptar. Pikrisht në ato ditë, me qenë që i mat ishte këngëtari par lirik shqiptar dhe bariton gjithashtu, dhe për koincidencë, si duket, vizitën e par erdhën e bënë në shpinë tonë në një darkë të ngrofët miqësore, ku gjëja që më bëri përshtypje ishte se nuk flitesh rusisht, sa do që ne rusishtën e këshim gjuhë të edukatës në atë periudhë, por flitesh ishte, sepse edhe Nina ndonë se artikulonte se fjalë, po kuptonte perfekt. Kishte ndetur tërë kohën në Moskë me ambientet shqiptare e lidhur me Avniun. Është një mbresë e veçantë kjo, sepse ka qafër
nuk isha njoftur, si thush një çift nga këto artistët e rritë ardhur brezin e dytë. Ajo që ishte me veçanta, ishte sepse ne fëmijët e këtyre artistave të brezit parë, vërtiteshim gjithmonë aty të teatri komtar që ishte dhe atje dëgjonim, kur vinde një zë, dëgjonim në studio si po këndon ky, si këndon ato, bënim ato sugjerimet tona midis nesh, si të ri. Kurse Avniun e dëgjuam pakës më vonë dhe qëlloj që ta dëgjoj në skenë dhe të kemi një mbres të pashlyshme. Ai debutoj me Traviatën. Traviata ishte një vepër që kishte një 2-3 vjetë që ishte luajtur në repertorin tonë. Mirë po Avniu soli një portret krejtësisht të veçantë. Ai nuk soli atë Georges Germonin e zakonshëm që kishim parë ne atje, po soli një provincial francez shumë të strukturuar bukur, do më thënë me një mjekër të holë, të vogël, me një bastun në dorë kur vinde me një cilindrë që e varte atje pak të vjetruar. I dha shumë karakter. Edhe pak provincial, por një të nko edhe të skalitur. Sot një personazh tjetër. Dhe që hapi pari dalesti në sken, ishte një artist i vokalit, por që ishte dhe një aktor i përsosur. Zaten ke Avni Mula zdi një qatë peshonje më mirë në bravurën e ti. Ishte aktor më i madh se këngëtar, apo ishte këngëtar më i mirë se... Me qita të vokalisht, si ta përkufizonit ju Avni Mulën? Avni Mula... Se përket zërit të ti? Ishte një bariton dramatik, paga shumë. Ne kishim bariton të tjera, të është një karakteri më lirik. Por, me shpirtin e ti krijus, edhe me këto tipare të interpretimit, a i din të ti përshtatesh shumë roleve baritonale, të gjitha po thuj se ka qëlluar. Ashtu si që u thame të drejt një sertin tuaj, a i ishte pa diskutim një figaro i nivelit jo thjesht kombëtar, po një figaro brillant, i jashtë zakonshëm, dhe stafi që realizoi një shfaqjet berberit civilis, një regjizor, Gevarkian, që ishte një armen që erdi të avej në skenë dhe që pati fatkejtësim, pra ne dhe nga shfiksuar, se ditën e fundit që mbasi bëri dy premiera këtu, të sukseshme, vendosi që shkoj të lajsh edhe në Adriatik njerë për të fundit që i pëlqente. Shkoj dhe nuk u këthyë më. I pushoj zemra dhe mbeti një ngjarje dhimshme, por suksesi i berbejt ishe ka që madhë, sa që humori, sa vinte dhe shtoj në skenë. Avniu kishte role të veçanta baritonale që a i skalise në mënyrë, si thashtë, të një niveli që zorë se do përsëriten më për një periudhë të gjatë. E tillë ishte edhe opera tjetër e ti përveç saj, Berberi Civilis, po ishte edhe opereta Princesha e Qardashit, ishte edhe Skamilio, në skenë e Paljaci, role të cilat ai i interpretoi jashtëzakonisht bukur. Unë dua ta kombinoj bisedën edhe me ftuarit tan, po në këto momente kam përshtypjen që e kemi në lidhje Skype. E kemi zonjën Mirela? Ja, se është duke me që jemi këtu për të folur të gjithë, por me që edhe ajo dhe shumë të kishim një prononcime edhe të Mirela Kumbarës. Faleminderit Mirela që jeni në këtë lidhje. Faleminderit. Mirëmbrëma. Shpresoj të na dëgjoni mirë aty ku jeni, sepse dëgjojmi. Pëlqyer përmet, mos i përgjigjesh thirrjes tuaj, ndala makinën. Ndjes jam në mes. Atëherë Mirela, një referuar edhe një postimi tuaj në rrjetet sociale pikërisht në lidhje me faktin që ju e keni njohur edhe jeni ndjerë privilegjuar që e keni njohur personalisht Avni Mulën, që keni qenë në festën madje edhe të 90 vjetorit të tij të organizuar para 2 vitesh. Çfarë si e kujton Avni Mulën sot? Shiko, është unë besoj që e ndjej veten me shumë fat, edhe shumë privilegjuar që isha pjesëtare e rrethit të miqve të Invës dhe të Adelinës, me cilat në një farë mënyrë edhe jam rritur, ashtu sikur se jam i përkas brezit që jemi rritur me këngët e Avni Mulës. Edhe ishte shumë emocionuese që Avniu sa donë në një mosh mjaftë të madhe, nuk e kurse u zërin, nuk e kurse u pasionin, nuk e kurse u emocionin, dhe besoj që ishte një dhuratë shumë e bukur që vajzat dhe miqtë i bënë në vitin e ti të 90.
dhe të them të vërtetën, nuk më dukej se mbas 2 vitesh do ikte. Ki parasysh nga njëherë ca njerëz duken sikur do jenë të përjetshëm. Besoj që të përjetshëm nuk i bën mosha, por pastaj i bën vepra e tyre, sepse është një muzik valsi i lumturisë me cilët kemi përcjellë dhe artistë të tjerë që nga Vaçezela. Unë besoj që është një markë e jashtëzakonshme e muzikës, e kulturës, por edhe e disa brezave të cilët kanë lindur, janë rritur, edhe do ikim nga kjo botë duke lënë trashëgim valsin e lumturisë. Pa diskutim, një muzikë e jashtëzakonshme që e njeh i madh e i vogël, edhe të gjithë njerëzit, të gjitha lloje shijeve muzikore, besoj tek valsi i lumturisë konvergojnë të gjithë sepse është një këngë e jashtëzakonshme, edhe interpretuar pastaj me vokalin e tij të papërsëritshëm. Mirila, sot po më thuaj. Jo, dua të them që një tjetër mrekulli nuk është vetëm vepra personale e Avniut, po është mrekullia tjetër është vetë familja e tij, një familje që e lidhur me artin, që prodhoi art, që trashëgoi art edhe që lidhi bashkë artistët me ardhasin. Jo gjithmonë është ky lloj fati dhe në këtë kuptim familja Mula është tashmë një markë shqiptare dhe po aq sa edhe universale, se që nga Nina deri ke Inva. Besoj që Avniu ka qenë shtylla kryesore vetëm e shtëpisë po dhe artit me emrin Mula. E vërtet. Mirila, të falenderoj shumë që ishe në këtë lidhje. Ishte kënaqësi herë tjetër, ndoshta në studio do të kemi mundësi të flasim më gjatë, kur të kemi këtu në një intervistë tjetër. Të falenderoj shumë, faleminderit. Ndajemi këtu me Mirila Kumbaron, ish ministre e kulturës në fakt, po edhe që e ka njohur personalisht Avni Mulën edhe me plot gjëra sigurisht për të kujtuar edhe ajo. Irma, ti si e mban mend Avniun? Kur ke bashkëpunuar me të? Do ta tregosh në një moment. Tashti, unë Avniun në fillim e kam njohur si babin e Invës, sepse në një kohë, në një periudhë kohë, unë kam rrugëtuar bashkë me Invën në pallatin e pionerëve. Dhe Avniu kishte, përveç që ishte Inva aty, dhe kishte edhe krijimtarinë e vet, jo vetëm për Invën, por kishte edhe këngë të tjera. Kjo ka qenë njohja e parë. Do më thënë, me antarë të familjes Mula, unë ko pas kohë kam udhëtuar. Pastaj më vonë kam rrugëtuar me Delën. Adelina është vajza tjetër e Avniut, që kam mbaruar liceun, të paktën bashkë kemi qenë 4 vjetë në lice, për piano. Pastaj më pas, Avniu, unë u bëra pjesë e festivaleve, ku Avniu që unë si Irmë, do më dhënë kërë e shikoja që binde gjitha të këngë bukrat për mua, duke shenë vështira, i thosha gjithmonë kjo është artilleri e rëndë. Artilleri e rëndë, sepse këngë të vërtet i kështë të forta, mua më duke shenë që nuk i këndoja do të ato këngë. Dhe duat të ndaj vetëm një moment që më ka bërë përshtypje, do më thënë ato filime, para se të këndoja në festivalin e këngës në radio televizion, unë kam punuar një vit stazh në ndërmarrjen e prodhimit veshjeve. Dhe ndërmarrja e prodhimit veshjeve në Tiranë, po, konkuronte në koncertet e majit. Dhe unë përfaqësoja atë ndërmarrje dhe Avniu e dinte dhe më përpara që më njihte, kupton, nuk ishte njohja e parë aty, e tha do të bëj një këngë, tha që të kesh sukses edhe të fillosh punë atje ku do, se unë isha stazhier aty, bëja një vit praktikën. Dhe më ka bërë një këngë që nuk është kujdesur vetëm për këngën, po është kujdesur për veshjen, për çdo gjë, për çdo detaj timin, do të thonë që unë të isha përfaqësuar sa më mirë dhe mbasi mbarojmë koncertet e majit, kujtoj që më tha, dëgjoj, kjo këngë do jetë ogur i mirë për ty, Irma, mos ki merak, do të thonë ti do këndosh festival, ti do punosh në opera, do se ëndrat e mia më shkurt ishin ato që më pristin më vonë. Dhe vërtet, kënga që kam kënduar ka qenë një këngë për një majë, një tufë me lule për një majë, diçka ka qenë e tillë dhe vërtet e pata ogurt mirë, se unë shumë shpejt pastaj mbarova praktikën aty ke në PV-ja që i thoshën atëherë dhe më njëherë pastaj kam punuar në ansambël e kështu i kam ndjekur me radhë ato shkallët. Por pastaj në festival kujtoi domethënë që ishte artist me autoritet edhe shumë popullor, do të thënë shumë i mirësjellë, shumë. Kjo është një gjë që besoj që kanë vrejt gjithë. Tjetra që dua ta kujtoj shumë është shtëpia. Ne shkonim në shtëpi atje, bënim prova më vonë, do të thënë nga këngët që kanë pasur, angazhimi i gjithë shtëpisë që të bënim bek vokalet e mia. Do të thënë kjo ishte këndonte gjithë shtëpia që të bënim bek vokalet, do të thënë të shoqëronin. Ç'të them, një atmosferë, do të thënë edhe ajo që më ka bërë
mua më bënte shumë përshtypje, domethënë ajo ndjenja e dashurisë ishte shumë e fortë në atë familje, interesante. Ai ja kishte edukuar Invës, Ninës, Delës, domethënë një gjë që më bënte mua përshtypje dhe kisha pas drejt, domethënë edhe sot ndërsa ja vënë duke, domethënë edhe në statusin që kam bërë në Instagram, kam thënë ky njeri që e ka dashur këtë vend, kisha pas mundësi të isha shprehur si poete, do ta kisha bërë një poezi pa fillim e pa fund. Kjo ishte ajo që doja të thosha. Mirë, unë dua të sjell Osman me që të kemi dhe në grupin e intervistave pikërisht miqve që sot e përcollën në banesën e fundit, le ta nisim me atë material për të parë se si u zhvilluan ngjarjet e sot me homazhet u mbajtën pikërisht në sallën qendrore të Universitetit të Arteve dhe më pas prej aty ai u përcoll për banesën e fundit nga gjithë njerëzit e afërt edhe më të dashur. Dhe çojmë material. Ajo u bë nga Inba me qëllim se ka ajo ka. Zgjodha ai vend po? E salla teatrit të parë të operës dhe të baletit. Mm-hmm. Dhe meqen se aty kanë konkurruar këta. Skena e tij e parë. Skena e tij e parë. Ajo ka qenë. Le të çojmë pra ngjarjet e sot me homazhet dhe disa kujtime nga miqtë të tij të afërt. Ndjekim. Sa knaqësi kur dëgjoj valsin ton me këtë pranver aj përstri. Vetëm se do të kujtoj një fjallë shumë të bukur që kur është kontakt me të bje me inëve në mërëm qimës në lajmëroj për të tha, nuk më tha asë gjë, tha, po valsi i lumturis tha, u shndru me valsin e përjetësisë. E unë i këthava me një pyetje tjetër, me një përgjigje tjetër. U shëm edhe një shkam nga marrë. Ky është Avni Mula. Avniu do të marrë mend së bashkut me Nina Mulen, dy njerëz që ndan banken, që ndan skenën, ndan buken, ndan dhe barin bashkë. Pasi edhe ky do varroset sot tek barri i qoqes. Është një njëri jashtëzakonshëm, njëri në rrallë parë, në një zemër të mrekullueshme, një artist i madh, që i dha kombit çdo gjë që kishte, qoftë si artist, në skenë, teatrit, operas dhe baletit kombëtar, qoftë edhe me muzikën e tij, në opera, në këngën popullore, në këngën e lehtë, nuk kam fjalë. I lumtur që kam pasur një artist si Avni Mula, mjafton të kujtojmë interpretimin e parë në Shqipëri të simfonisë 9 të Beethovenit, ku Avniu këndoj rolin e bas baritonit, atë temë të madhe që e mori pastaj Parlamenti Europian në hymnin e tij për Europën. Ta institucioni Teatrit të Operës i është mirë njohës për kontributin e paparasuar që Avni Mula ka dhënë për themelimin e ngritjes së traditës vokale interpretative të skenës sonë. Avni Mula, familjarisht, bashkë të nderuar Nina, i dhanë kulturës shqiptare dhe artit aq shumë, dhe sigurisht, ata i dhanë edhe Imbën, një perë të ambasadore e jashtëzakonshme e komit shqiptar në botë. Është një ditë zie për artin shqiptar, është një ditë zie për ta, për gjithë qytetarët që gjatë këtyre dekadave arti i Avni Mulës i ka mbajtur, i ka ushqyer, i ka ngushëlluar, ju ka dhënë forcë dhe i ka bërë krenar. Po
një artist i madh i përmasave gjithë varë komptare, e si do me osë në Kosova e kemi ndigjuar dhe nga ka plëcuar atë pjesën e dhe dashuris të cilën e keshim të mangët. Gjithmonë i bashkohet kësaj dhimbje së madhe që nuk karim do të ti, është ati për cilim ashtu si do të na kishte pasur hije, edhe i shtohet në fakt humbjeve të shumë artistëve në këtë kohë që po i ndjejmë akoma dhe më tepër. Profesor Avni është një artist multidimensional, është kompozitor, një bariton i mrekullueshëm, një dashamirës i brezit të rinj. Vendi ynë u varfërua edhe më tepër nga një vlerë e madhe siç ishte profesor Avni Mula, por një krenari dhe la pas një pasuri jo vetëm për familjen e tij, por një pasuri të madhe për gjithë Shqipërinë. Janë këngët që dëgjohen në stop dhe personalisht jam shumë emocionuar. Osman, ti ishe ndër të parët aty që vëmanin në arkivolin, apo jo? Po se jam edhe djali vllajt më të ti, dhe unë kam emrin edhe të gjyshit, se baba e Avnisë ka pas emrin Osman. Dhe Avnia quhet Avni Osman Mula, kështu që edhe mund ka dash shumë edhe si baba dhe si nip. Kina kanë shumë të lidhur, sepse vetë fakti që jam ardhur më artë, dhe e ka qenë shumë pjesëmarrës i festivaleve dhe unë kam qenë regjizor. Si edhe kam qenë pa. Po. Nëse, rëndësi ka të ashtë për Avnion. Avnion është një paket artistike e mrekullueshme e cila soli në muzikën shqiptare shumë çka, që do të thotë një interpretim të mrekullueshëm. Jam plotësisht dakord me të dyja gjërat që tha maestroja, që ai ishte një këngëtar i mrekullueshëm, dhe një aktor interpretus i mrekullueshëm. Do të thënë, në qo se do të thush si model interpretusin e një këngëtarit operistik, do përmendni Avnin, mjeshtër i trajtimit të figurës. E dyta, a ishte kompozitor i mrekullueshëm, i cili shkruajti operë, shkruajti operet, një operet të mrekullueshme që mos mlani të gaboj, mund t'jetë shit bileta një muaj rresht me autorizim në teatrin, në operas dhe të baletit për pa karnavalet e Korçës. Vërtet. Ja, këtë se kaq e ka ndjek. Me një trup të mrekullueshme, me një regji shumë të mirë, Pecani, që është në Francë, dhe e mira ishte sepse ai jo vetëm që shkryti këta, a e din të ku e vend të notën, sepse a e kishtë maru shkëllqyshëm në Moskë. Pra edhe diploma Avniut në Moskë ka kënë një diplom ndryshe. A e ka pas një tjetër vullë plus në diplom. Si një student që ka maru shkëllqyër. Ashtë dhe. Dhe, për shemë, po t'i shohë ishti me, dhe kantatat e tia me poemen e dritëroj dhe me poemen e Ismail Kadares, Avniu e ven shumë në qëndër korin me emocione, po aq bukur dhe grupin e këngëtarëve me tenor, bariton, bas, soprano, të cilët i shkrinë kaq mirë dhe vetëm një njerëz që mund ta njifte vokalin aq bukur mund ta bënte këtë punë. Dhe kam takuar shumë herë këngëtarë të operës që thoshin, ne kemi dëshirë ta kënojmë arjen e tij. Sepse është kaq e bukur e ardhur në frymëmarrje dhe në shkrume dhe në shtrirje sa ne kemi shumë për shtu. Ty personalisht, të ka ndikuar fakti që ke pasur kaq pranë në familje një njeri kaq të talentuar? Po, ka shkru në formë të shkëlqyer këngën dhe këtu fillon marrëdhënia ime me te. Të bëthanë,
ardhja ime si student, atë e gjeti me një festival të ushtarit, me një orkestër shumë mirë, me Shuri Roj dirigent, mm-hmm. dhe mori qmimin e parë, dridhi telat moj lahut, ka kënu të rinë të shana, festivali ushtarit. Mm-hmm. Pra ardhja ime në Tiran përkon direkt me kontaktin me agjen me festivalet. Ku, mas dy vjetëve, unë isha dhe rizëri festivaleve. Kështu që, ja di shumë mirë të gjithë dhe krimtarin e ti të ardhur në radio me shumë sukses. Atë që tha dhe Irma, me një strof lirike, por që vjen të refreni me shumë forcë, bile, me një gjëndi heroike, epike, po t'i shojsh, në të galë të ripi puhu shkes, ta në dënë në fushën e re, do të dhe me thanë, refrenit të janë shumë shpërtyse. Dhe në kontaktet që kam pas vazhdimisht, unë kam suar nga i, sepse ai ishte jo thjesht i kompozitor që vjen e jep një krimtari dhe ikën, dhe vjen diku mas një kuintet, ullet dhe shef, si, ja, Avni ishte në qëska. Avni ishte i takimeve, i bashkëbisedimeve, i punës me poezin, i mardhanjeve me regjizorin për ditë qëfar është në rishime dhe që është dekori, si do tjetë vendosja, ku do jetë grupë vokali, ku do jetë kjo, ku do jetë ajo, donte të ishte shumë i përfshirë me festivalin. Dhe fliste për gjithçka, i dinte atë, mos harro, Avni ishte personi që 4 muaj para festivalit dhe kishte bërë këngën, kishte bërë poezin, kishte fillu punën me këngëtar, po me këngëtar që kur e merte, ai nuk e ndryshote. Dhe po të them, në 20 festivalit që kam kënë rizor, asë një herë ka nga ti, nuk ka pas një vretje që ti kitë një strofë, ose një refren, ose ti që ti pjesë muzikore, ose ti që ti pjesë tekstit, ose i pjesë orkestrasi. Absolutisht, si ka hinë ka nga ti në festival, ashtu ka dalë. Dhe kjo është një fati madh, se një pjesë e këngëve të festivalit Basarra, dy ditë para në provë gjenerale, është e gjysa këngës, e gjysa poezisë, dhe unë e di që kanë vujt njerëzit. Mm-hmm. Nuk qenë aty. Por, e gjitha kjo, ishte një kontribut dhe një zhuarësi e Avniut. Ka shkru shumë bukur për fëmijët, Basarra, se në festivalit e fëmijëve, të cilët e kam prekur, se kam qenë 10 vjetë regjizori festivalit e fëmijëve, Avniu ka kanë nërë kompozitor të më të dashtët, thot goma se kam faj, kështu bën edhe ostaj, tullën heq, laj, laj, ullu, laj, kap. A, ashtu dhe. Ose tregimi i gjyshes. A, ashtu dhe. Tregimi i gjyshes. Dhe kangë që i ka kënu Irma, për i ka kënu dhe Ardi Gjebreja, se kanë kënë me dy interpretus. Dhe me thanë, aty fillu në dojnë këta filiza, për të cilën, më starojmë, se Avniu ishte një prind shëmullor, ishte një gru të shkëllqyër të cilët sështë thjesht mardhanje thjesht familjare gru, po ishte pedagogja e dëbijes e cila u bërë nërkangtarit më të mlaja në botë. E ndërpresim tu sepse duat të pjesën e dytë për këtë pjesën më private, kemi pak publicitet, këthejmë shpejtë. Mirë.